Panol, a, a është ky momenti kur thu, kur e gëzosh edhe vendin dytë në Ballkanik, pasi ke pas Migjenin para teje? Muj me thonë që i vetmi moment që i gëzona është ai kur dikush prej klubit tem del para meje, se përndryshe për tjerët unë shkoj për vend të parë, nuk shkoj për dytin asnjëherë. Amo ke shumë interesant, beteja ka qenë shumë interesant. Çështje çështje milimetra ka qenë përcaktimi i vendit të parë dhe vendit të dytë. Po 1 centimetër. Pse është cilësu si rezultat historik ky i paraglajdit të Kosovës? Për arsye se ne ne kem tregu, tregu rezultate historike në botë dhe Federata Aeronautike Ballkanike është hapë për herë të parë, ka startu dhe në për herë të parë na marrëm të gjitha vendet e para si Kosovë. Do të thotë vendet e para te meshkujt, te femrat, te kategoria e ekipeve, juniorat dhe të gjitha vendet na dalëm suksesshëm se për arsye na jena përgatit për botëror edhe këta në fakt nuk e shohëm fort e kalojmë. Në një farë lloj parapërgatitje po bjen. Po, patjetër po.